legalizimi i prostitucionit në Shqipëri, pasojat pozitive dhe hre negative. Prostitucioni është një fenomen i vjetër që prek shumë vende në të gjithë botën. Shqipëria, si një vend i Ballkanit, nuk është jashtë këtij realiteti. Në dekadat e fundit ka pasur një debat të rritur në lidhje me legalizimin e prostitucionit në Shqipëri. Disa janë pro këtij hapi, ndërsa të tjerë janë kundër. Në këtë artikull do të analizojmë pasojat pozitive dhe negative që mund të sjellë legalizimi i prostitucionit në Shqipëri. Pasojat pozitive Një kontroli i mëtejshëm i fenomenit, legalizimi i prostitucionit do të mundëson të qeverisjen dhe regullimin e aktivitetit qeveria do të kishte mundësi të vendoste standarde të rrepta për sigurinë e shëndetit të punonjësve seksuale dhe klientëve, duke përfshirë teste të rregullta mjekësore për sëmundjet e transmetueshme seksualisht. 2. Ndërimi i vëmendjes nga kriminaliteti. Legalizimi mund të reduktojë ndjeshmën veprimtarin kriminale të lidhur me prostitucionin, duke e çliruar kështu forcat e rendit dhe ligjit për të fokusuar më shumë në krimet e rënda dhe në sigurinë e qytetarëve. 3. Kontrolli mbi trafikun e jashtëligjshëm të femrave ose meshkujve. Me legalizimin do të ketë mundësi për të monitoruar dhe ndaluar trafikun e jashtëligjshëm të femrave ose meshkujve që përpiqen të shfrytëzojnë këta të fundit për të përdorur në prostitucion. 4. Të ardhurat ekonomike. Industria e prostitucionit, nëse e rregullt dhe e tatuar, mund të sjellë të ardhurat ekonomike për shtetin taksat dhe të ardhurat që do të grumbulloheshin nga ky sektor mund të përdoren për të investuar në infrastrukturë, arsim, shëndetësi dhe shërbime sociale. Pasojat negative Një rritja e trafikut të viktimave si femra apo meshkuj që mund të jenë të dobët, disa kritik argumentojnë se legalizimi i prostitucionit mund të risë kërcenimin e trafikut të qenjeve të dobëta si lartë për mendur. 2. Shfrydzimi i grave dhe vajzave të reja apo djembe, edhe pse legalizimi mund të kontrolloj disa aspekte të prostitucionit. Ka shqetësime se prostitucioni mund të vazhdoj të shfrydzoj grad dhe vajzat e reja e djemë që ndodhen në kushtet të vështira dhe që nuk kanë alternativat të tjera për të fituar jetesën. 3. Stigmatizimi social Mjaft grad që punojnë në prostitucion përbalen me stigmatizimin dhe diskriminimin social. Legalizimi mund të kryoj një situatë ku këto gra me shkuj mund të përbalen akoma me më shumë diskriminim dhe distancë sociale. 4. Ndikim negativ mbi turizmin Legalizimi i prostitucionit mund të ketë pasoja negative për turizmin në Shqipëri. Disa turist mund të shikojnë këtë vend si një destinacion tërheqës për turizm seksual duke u dëmtuar imajji e vendit për përfundim, legalizimi i prostitucionit është një qështje komplekse dhe delikate që duhet të meret me shumë kujdes dhe analiz. Nëse do të vendoset të kryet një hap i tilë, është e rëndësishme që të parashikohen dhe adresohen pasojet negative dhe të zhvillohet një strategji për të trajtuar këto qështje. Legalizimi nuk do të jetë një zgjidje e letë për problemin e prostitucionit në Shqipëri, por duhet të konsiderohet seriozisht dhe me një vëmendje të veçantë ndaj mirëqenies dhe të drejtave të grave vajzave dhe meshkujve të përfshirë në këtë industri.